Më herët tu në studion, ndërka shtash do e kemi në një lidhje direkte nga qyteti dhe të shohim se çfarë ka vendosur të na tregoj për ditën e sotme. Sofia, përshëndetje. Përshëndetje përsëri Pranvera, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit që janë duke u vazhduar të shoqërohen së bashku me ne. Tani nga tereni, tutje po vazhdojmë edhe me një aktivitet tjetër për të sjellur tek shikuesit. Ka të bëjë me Eco Weekend, është një aktivitet i cili po organizohet nga Galeria 17 dhe për këtë aktivitet i cili do të mbahet me 4 dhe 5 nëntor, janë 2 ditët e kushtuar fëmijëve. Un kam kënaqësinë që të informohemi më shumë rreth këtij aktiviteti nga Sihana Klisurica, të cilën e kam pranë dhe i them mirëmëngjesi fillimisht. Mirëmëngjesi. Është kënaqësi që bashkë të sillim tek shikuesit aktivitetin e radhës të juajin dhe do doja fillimisht të dija se si ka shkuar puna paraprakisht dhe si po shkojnë përgatitjet para fillimit të këtyre dy ditëve të rëndësishme, konsideroj. Po, do të thotë ky aktivitet vjen hyrë në kuadër si përmend edhe ti në kuadër të galerisë. Galeria 17 e ka dhe programin e vet të edukimit dhe ekspozita e tanishme e cila është e hapur në galeri e që në vjen në kuadër të temës ekologjia queer. Më falni. E që është një temë do thotë që ka të bëjë me trajtimin e çështjeve të ambientit, me perspektivës queer. Përveç me të tregu se si ka ardhur deri te kjo se çka do të ketë këtë weekend, duhet më përmend patjetër që për ekspozitën e cila është e hapur momentalisht në galeri, ka qenë i ftuar Dardan Zhegrova, i cili ka punuar me fëmijë, kanë krijuar së bashku kukulla të ndryshme, të cilat janë të ekspozuara. Do thotë janë kukulla të fëmijëve, të cilët i kanë krijuar ato idetë e tyre, imagjinatën e tyre, të cilën e kanë lënë me u zhvillu, po me idenë e ripërdorimit të tekstilit dhe të veshjeve të tyre, të cilat vend se me i hedh, i kanë marrë dhe i kanë shndërruar në kukulla, të cilat pastaj në fund kur të mbyllet ekspozita, ata do t'i marrin me vete. Dhe kështu në kuadër të programit, derisa kemi qenë duke përgatitur ekspozitën, kemi bërë edhe përgatitjet për programin edukimet, e ndërto ka qenë edhe kjo Eco Weekend, apo Weekendi Eco, ekologjik nëse e shtjellojmë atëj. Dhe ideja ka qenë që të vazhdojmë prapë me aktivitete për fëmijë, dhe të sjellim punëtori të ndryshme dhe aktivitete të ndryshme të cilat do të kontribuojnë në një formë ose tjetër në vetësimin, në rritjen e vetëdijes të fëmijës, sepse konsiderojmë që aty fillon, do të thotë tek fëmijët fillon ngjizja ideve edhe e ndryshime që e shohim në të ardhmen, nëse fëmijët vetësohen sa si të vegjël, pastaj edhe ndikimi do të jetë më i madh kur ata të rriten. Kështu që me datën 4 do të kemi Kosovo Glass Recycling, që është një kompani nga Gjakova, e që merret me reciklim të qelësit, ata bëjnë punë shumë të madhe dhe shumë të mirë, ndërto kanë edhe aktivitete edhe punëtori me fëmijët që i bojnë, e cilët do të tregojnë dhe do të flasin ma shumë për rëndësin e reciklimit të qelësit, ndërko që me datën 5 do të kemi pyllin e arimve, ekipi i sektorit e edukimit që dhe ata e kanë të integrume në kuadrë të gjithë organizatës, do të vinë dhe të do të mbajnë punëtëri me fëmijët e që do të jetë fokusit sigurisht të kafshët, të drejta të kafshëve, të mbrojtja e kafshëve, por që këto këtë do të zhvillohen në formë të lojrave dhe aktiviteteve të ndryshme që do të jenë edhe atraktive besoj për fëmijët. Pa tjetër, por kjo nuk është e vetëmja nga aktivitetet e cilat ju keni zhvilluar dhe keni planifikuar për fëmijet apo edhe për të rriturit. Mirë po, doja dija se si e presni atë reagimin ndoshta që do ta kenë fëmijet kur vetë se të informohen me një botë që ndoshta dhe është e re për ta, mirë po, edhe në të njëjtën kohë se si ndoshta është e mundur qasja e tyre në këtë aktivitet, si shkojnë procedurat për të qenë pjesë vetë se në 4 dhe 5, pra në këtë Eco Weekend. E kemi vrejt gjatë bashkëpunimet me fëmijet që e kemi pasë në kuadër të ekspozitës dhe krimin e kukullave, ka qenë diçka komplet e ri për ta. Dhe fakti që janë pjesë një ekspozite dhe emrat e tyre janë të shkruar në murin ekspozus brenda galerisë dhe secili fëmijë prej moshës 6 deri në 13 vjeçare, cilët kanë qenë pjesë rreth 80 fëmijë, janë bërë pjesë e ekspozitës dhe ka një kukull të ekspozume aty. Do të thonë, për dikë mund të jetë edhe fillimi i karrierës së tyre artistike. Kështu që edhe për këtë aktivitet që do të jetë për weekend, po shpresojmë që do të kemi të njëjtin entuziazëm, edhe të njëjta gjana, do thotë, kuptimin e argëtimit, jo vetëm po edhe të nxënjes të mësimit, fëmijët do të kenë mundësi ti kenë, edhe çësia është e hapur për gjithë.
Dhe me thonë, kushdo që intereson, ka dëshirë, ka qef me ardhe dhe me prendës të kujdestarë me fru, me isjel fëmijët e tyre, munden me ardhe qoftë shtundën ose të djelen ose edhe të dy ditët nëse, nëse ju pëlqen dhe dojnë me qenë pjesë. Dhe aktivitetet fillojnë për orës 1 deri në dhe përfundojnë në ora 4. Po punëtorit mbahen për orës 1 deri në ora 3 prafërsisht, po deri në 4 e kemi lënë këtë hapësirën, do thotë që edhe prindërit të kenë mundësi ta pinë një kafe, të pushojnë edhe ta shikojnë ndoshta ekspozitën dhe të largohen pak prej prej përditshmërisë së tyre. Edhe fëmijët do ta kenë mundësinë që ndoshta këtë weekend ta shpenzojnë në mënyrë të duhur edhe të informohen, po edhe të mësojnë diçka dhe të përforcohen për veten e tyre patjetër. Mirë, po do doja në fund të dia dhe nga ana juaj dhe nga ana aktiviteteve të tjera, tashmë jemi duke shkuar drejt fund vitit dhe besoj që keni në plan programe edhe të tjera aktivitete të cilat ndoshta keni filluar të punoni apo jeni duke u marrë vetëm me Eco Weekend tashmë dhe derisa ta përfundoni këtë projekt. Jo, në të thetë në kuadër të ekologjia queer, kemi edhe dy aktivitetet të tjera, kemi një bised artistike me Dardanin, kemi edhe një panel diskutimi, i cili është tash është bë, nështë ta mund të them tradicional në kuadër të kësaj teme, sepse ideja është që të flasim për ekologjin, për ambientin, në përgjithësi edhe me institucionet, që kemi tëftuar nga Ministria e Mjedisit, kemi tëftuar nga Komuna e Prishtinës, po edhe nga shoqëria civile, që të diskutojmë së bashku rreth kësaj teme në një dimension do të tjetër, prej fëmijëve deri te institucionet do të trajtohen edhe preken grupe të ndryshme, po kemi pas edhe më herët aktivitet me fondacionin Jeshil, do të ka pas aktivitete të ndryshme në kuadër të kësaj, po do të ketë edhe një bisedë tjetër artist me një artiste e cila vjen nga Vienna, nga Austria, e cila është tash momentalisht duke qëndru në rezidencë tek ne, Maria Kensler. Kemi po ashtu edhe, do të shënojmë 5 vjetorin e hapësirës ku jemi sot, me datën 12 nëntor. Kështu që do të ketë një aktivitet me muzikë, me bende të ndryshme, bende të reja, që tash janë disat më të njohur apo disa në fillimet e veta, apo që do t'jene edhe këtu për t'narë këtu dhe me shënu së bashku. Festën e që është një fest për neve, po që mund t'jetë, është e hapur për të gjithë, do të kurdo që donë me ardhe dhe me qenë pjesë. Dhe në dhjetor, pas mbytjes së ekspozitës, që është një gjë shumë e rëndësishme që ne do të bëjmë për herë të parë, është ajo që po e quajmë Pop-up Art Week. Do juria tashmë i ka vendosë projektet fituese që do të jenë pjesë e kësaj jave të artit dhe besoj se shumë shpejt edhe do të bëhen publike dhe emrat se kush do të jetë, kush janë fituesit ose të përzgjedhurit për të ekspozuar në kuadër të Pop-up Art Week-ut dhe me këtë aktivitet do ta mbyllim vitin 2023. Shumë sukseshëm dhe besoj që edhe ne do të jemi pjesë shumicës nga këto aktivitete të cilat do t'i transmetojnë tek shikuesit. Është kënaqësi të bisedoj me ju dhe të përcjellim secilën punë dhe aktivitet nga ana juaj për cilën do shtres të shtetarëve dhe të gjithëve që duan vetë të jenë pjesë e aktiviteteve tuaja dhe punës që bëni. Është kënaqësi që së bashku sot sjellëm aktivitetin e radhës që ka të bëjë me dy ditët për fëmijët dhe patjetër se i ftojmë të gjithë shikuesit, të gjithë prindrit që vetë t'i marrin fëmijët e tyre dhe ta shpenzojnë mirë këtë weekend dhe pa tjetër të janë aktive edhe tutje me aktivitetet e radhës që keni përgatitur ju. Është kënaqësi. Faleminderit, shumë kënaqësi jam ja. Pa tjetër që edhe njëherë shfrytëzojmë rastin që t'i ftojmë të gjithë shikuesit dhe të gjithë prindrit që vetë se t'i sjellim fëmijët tek Eco Weekend.